Ju e tha dhe vetë jeni aktiv prej më shumë se çerek shekulli në Shqipëri. Nuk jeni lodhur nga Shqipëria? You know, it's interesting. Days here are tiring. Është interesante sepse ditët këtu janë të lodhshme, por kam mjaft energji nga ajo çfarë bëj. Nga mbledhjet që zhvillojmë, më japin energji dhe gjëra të tjera që unë bëj. Dhe më bëjnë të ndihem më shqiptar në një farë mënyre. More Albanian in a way, but they also have made me really think about being. Por gjithashtu më bëjnë të mendojnë si është të jesh amerikan. Dhe ndoshta është një mundësi për mua të tregoj se cila është më e mira e Amerikës. Dhe një nga gjërat që bëra këtë herë është se rinovova pasaportën time shqiptare. Mund të tregoj se kam 2 pasaporta, një shqiptare dhe një amerikane. And I think your fund has already a contribution on the Albanian passports as well. Ne kishim një rol në krijimin e pasaportës shqiptare. Yeah, you're doing the same job. We were the same people as we Both of us are doing the same job. Në atë kohë, fondacioni mori pjesë në projektet shumëta që kontribuan në modernizimin e Shqipërisë. Megjithatë, ju konsideroheshet shpesh si një partner i hershëm i qeverisë gjatë asaj periudhe. Sot disa mund pohojnë sërish se ju jeni institucioni afërt me qeverinë Rama. The way I see it, ndërsa unë personalisht besoj se ju jeni një partner i vlerëshëm për Shqipërinë dhe për qeveritë shqiptare. Por, duke thënë këtë, a keni hasur dhe ju në këtë klim toksike që jo rrallë krijon Tirana politike? We're challenged by that kind of toxic climate of political Tirana, as I call it. From the beginning, I realized that Kuptova që nga fillimi se për të qenë të suksesshëm duhet të përdorim të gjitha referencat tona rreth politikës dhe ne nuk ishim pjesë e asaj partie politike apo qeverie. Dhe njerëzit duhet ta shihnin që ajo që ne po bënim ishte në të mirë të shqiptarëve dhe nuk ishte fare të bënte me politikën. Dhe me kalimin e kohës, njerëzit do ta shihnin, jo atë që tham, por atë që bëm, dhe kjo do të ishte përgjigjja jonë për ta. Ky ishte qëllimi ynë. Gjëja e dytë që ne kuptuam me kalimin e kohës është që për punë të mëdha në këtë vend duhet të bashkëpunosh me qeverinë në një mënyrë apo tjetër dhe të bashkëpunosh me institucionet lokale dhe me Ministrinë e Arsimit nëse do të ndryshosh programin e arsimit. Dhe ajo çfarë kuptuam ishte se nuk duhet të punonim vetëm me atë qeveri, por me çdo qeveri të çdo kohe. Dhe për sa kohë që institucionet qeveritare do të ishin mbështetëse të atyre që ne do të bënim, edhe ne do të tregoheshim mbështetës ndaj tyre. Dhe nëse ata nuk do të ishin, nuk do të ishim as ne. Ju thatë që unë kam qenë një mik i mirë me çdo kryeministër që kur kam ardhur në Shqipëri. Por në fakt kam pasur marrëdhënie të mira me të gjithë, nëse mund t'i quaj miq, sepse në fakt është pjesë e punës sime. Pjesë e punës së fondacionit, në mënyrë që të kemi një marrëdhënie të mirë me qeverinë, për të arritur gjëra të mëdha. Uroj që qeveria në disa raste të adoptojë mënyrat se si ne bëjmë biznes dhe që gjërat në këtë mënyrë të ecin më mirë. Ne kemi një program Lead Albania, prej të cilit shumë të rinj kanë arritur pozicione të mira edhe në qeveri madje. Kemi marrë qindra prej tyre për shumë vite dhe uroj që të ketë efekt në qeveri. Ne nuk jemi të rreshtuar me ndonjë qeveri specifike, por është detyra jonë të punojmë me qeverinë në mënyrë që të bëjmë gjëra të mëdha dhe po përpiqemi ta bëjmë sa më mirë. But is it our job to work with government in a constructive way to do big things? Yeah, it is our job to do that, and we try to do it as much as we can. Now, is it... A jam I zhgënjur që disa njerëz na keq kuptojnë dhe na përfshin në çështje politike? Pull us into a political process? Yeah, it Po, disappoints me. më zgënjen. It disappoints me because first, it's not true. Sepse e para nuk është e vërtet. E dyta nuk është e mirë për njerëzit në Shqipëri. E treta nuk është diçka e mirë as për marrëdhëniet me fondacionin dhe e katërta nuk është e mirë për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Njerëzit po I bëjnë keq vendit të tyre duke menduar kështu. Dhe a më zgënjen kjo? Po, sigurisht. A ndryshojmë mënyrën se si ne I bëjmë gjërat? Jo, ne na duhet të sigurohemi që të vazhdojmë në rrugën dhe drejtimin ku jemi. Do të bëjmë gjën e duhur, sepse kjo nuk do të ndryshojë mënyrën se si ne I bëjmë gjërat.
të vazhdojmë të punojmë në mënyrë konstruktive me ju. Dhe ju siguroj se cila do të rezultojë të jetë qeveria e ardhshme në Shqipëri, ne do të vazhdojmë të punojmë në mënyrë konstruktive me ta. Një nga gjërat që më thanë kur vizitova për herë të parë Shtetet e Bashkuara në një trajnim në Boston në vitin 1994, ata më thanë, a e dini çfarë në kupton Bostoni për Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërinë? Dhe unë i thash, unë e di se këtu ka nisur pavarësia e SBA-s, dhe mu përgjigjen po. Por gjithashtu, ka filluar dhe pavarësia e vërtet për Shqipërinë, sepse falë shqiptarëve që jetuan në Boston, miq të afërt me presidentin Wilson, ata lobuan me të dhe ai në fund e mbrojti Shqipërinë, e cila përndryshe do ishte ndarë nga fshinjët. Çfarë rezervon e ardhmja e fondit shqiptar-amerikan dhe çfarë projektesh keni për të ardhmen? Well, so first I should tell you, going back to your comment about Boston. So I grew up Le t'i kthemi asaj që përmende për Bostonin. Unë jam rritur në Western Massachusetts dhe atje ka shumë shqiptaro-amerikan. Kështu që jam rritur me ta dhe shumë përpara se të mlidhte puna me ta, unë i njihja. Për sa i përket të ardhmes së fondacionit, ne kemi shumë programe në edukim, leadership, trashëgimin kulturore, dhe këto kanë përparuar shumë. Ne kemi 2 sfida kryesore për vitet e ardhshme. E para, që programet tona të zgjerohen në rang kombëtar. Duam që programi Tumo të mund të mësoj 4.000 fëmijë në javë në Tiranë. Dhe në vitet e ardhshme, ne duam që të ndikojë dhe të arrijë tek fëmijët në Vlorë, në Elbasan, në Shkodër apo Korçë. Kështu që na duhet t'i përhapim programet tona dhe t'i rrisim dhe dim që nuk është gjë e lehtë për t'u bërë. Do investim, menaxhim, përkushtim dhe gjëra të këtij lloji. Një nga qëllimet tona kryesore strategjike është që këto programe t'i ofrojmë në një vend, por të jenë të prekshme për të gjithë. Për shembull, nëse do të shohim Tumon, askush nuk e ka ndërprer programin aty për shkak të pamundësisë. Mbi 50% e pjesëmarrësve marrin bursë. Por në këto programe edukimi nuk duhet të kenë akses vetëm fëmijët e Tiranës, por të gjithë vendit. E theksoj pa marrë parasysh mundësitë e tyre. Ky është qëllimi ynë kryesor i madh, se si të përhapim programet tona në nivel kombëtar. Dhe qëllimi i dytë që kemi është që të zgjerojmë fushat strategjike ku ne veprojmë. Sapo të përmenda faktin që ne kemi miratuar krijimin e një qendre inovacioni, diçka që ne nuk e kemi bërë më përpara. Kështu që hapi joni radhës në këtë proces është që ne të ndihmojmë si për shembull sipërmarrësit dhe persona që kanë nisur projekte të reja të ngjashme. Është hapi joni radhës. Ne gjithashtu po investojmë $500,000 në një muze hebre të ribër në Vlorë. Kemi bërë disa punime në Vlorë, në zonat urbane, dhe tani ndërtimi i një muzeu të ri do të jetë një arenë e re e trashëgimisë për Shqipërinë që nuk ka ekzistuar më parë. Ne duhet të bëjmë më shumë punë të ngjashme, që t'i shtojmë në portofolin e punëve tona, që të shkojmë më pas drejt projekteve të reja, dhe duhet mendojmë se çfarë duhet të bëjmë në 5 deri në 10 vitet e ardhshme, dhe të trajnojmë njerëzit për t'i bërë ato, në një mënyrë që të tregojmë edhe vlerat e fondacionit. Michael Granoff, I thank you very much. Zoti Granoff, faleminderit për këtë intervistë që zhvilluam bashkë dhe faleminderit për gjithçka që ju keni bërë për Shqipërinë. Faleminderit shumë. Më vjen mirë që u pam sërish. Duhet kuptuar që ajo se çfarë ne bëjmë nuk është diçka në vakum, por janë punë në kuadër të angazhimit të Amerikës në këtë vend, periudha e tranzicionit nga diktatura drejt demokracisë dhe tregut të lirë. Dhe shqiptarët kanë punuar fort për të patur lirinë e tyre. Arsyeja pse njerëzit duan një partneritet me ne nuk është sepse qëllimet tona janë të ndryshme, por në fakt sepse ne vërtet ekzekutojmë dhe në fund të fundit nuk vlen qëllimet tuaja, por është ajo që ju mund të bëni për këtë vend. Ka disa projekte ku synimi ynë në fund të fundit ka qenë që ne të ishim në gjendje të përfundonim punën dhe njerëzit e tjerë ta vazhdonin atë dhe të ishin të qëndrueshëm. Është e vështirë të bësh gjëra të mëdha vetëm. Ne kemi zhvilluar një reputacion si një partner mjaft i besueshëm dhe një nga arsyet për këtë është ajo që unë ju thash se ne mbarojmë punë
dhe nuk përzihemi në politikën e gjërave. Is it A jam i zhgënjur që disa njerëz na keq kuptojnë dhe na përfshin në çështje politike? Po, më zgënjen, disappoints me because first it's not true. sepse e para nuk është e vërtet. E dyta, nuk është e mirë për njerëzit në Shqipëri. E treta, nuk është diçka e mirë as për marrëdhëniet me fondacionin dhe e katërta, nuk është e mirë për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Njerëzit po i bëjnë keq vendit të tyre duke menduar kështu. Dhe a më zgënjen kjo? Po, sigurisht. A ndryshojmë mënyrën se si ne i bëjmë gjërat? Jo. Ky është qëllimi ynë kryesor i madh, se si të përhapim programet tona në nivel kombëtar. Dhe qëllimi i dytë që kemi është që të zgjerojmë fushat strategjike ku ne veprojmë.